Ne kemi modele shumë të shfytyruara. Ne nuk kemi modele tamam tamam. Domethënë ti modele ke është i që i përgjigjen nivelit të përgjithshëm shoqëror. Dhe mua më vjen keq ta them këtë për popullin tim. Ke një popull të paarsimuar, të paedukuar në masë, jo të gjithë. Të paedukuar që nuk dinë ç'është e drejta, që nuk dinë ç'është e vërteta, as nuk tentojnë të kuptojnë. Dhe normalisht kur ke një nivel të tillë, ai ta manipulon popullin pikërisht me këto modele vulgare dhe banale, që në të vërtetë janë të dëmshme. E çuditshme se ne jemi ndër popujt më të vjetër në botë dhe më të zgjuar. Ne jemi të zgjuar në gjëra të vogla. Të tipit? Po ndonjëherë gjërat e vogla bëjnë ato të mëdha dhe është mirë kur Jo gjithmonë. Jo gjithmonë? Jo gjithmonë. Ne jemi të zgjuar, shiko, ne themi, më vjen keq ta them këtë, se Shqipëria ka pas vërtet burra trima dhe gra trime në histori. Ne jemi trima te parkimi i makinës. Ama gërvishta sa gërvishta, aty dalim nga makina. Ai ça të boj unë, llafi i parë është, e di ça të boj unë, ça do më bësh, aty ngej. S'ka ça të të boj.